E, sot i pam shumë postime të prindërve. Aty më shkrimenja me njerë. Të prindërve në përjetët sociale, cilët janë shumë të lumtur që fëmijët e tyre po shkojnë në shkollë. Në fakt, po, prindërit janë gëzu mas shumë të i krejt ata që i kanë, po mërë, si cili kemi në përjetët sociale, dikë që ka postu një fotografi të tilë, ose një video të tilë. Një minu, se. Po, po, e vërtet, se u bo ku e gjatë, dhe mande edhe vetë fëmijë të mërzitën shumë. Edhe jo për faktin që janë mërzit fëmijët në shtëpi, por edhe për faktin që është ngarkesë jashtëzakonisht e madhe e prindërve që të kujdesen edhe për këtë pjesën e mësimit, sepse ne ashtu kështu kujdesemi për atë pjesë, por të jemi tjetë bara krejtë ne, është pak se edhe mësim dhëmës nuk mund të jemi. E vërtet, po prandaj, pasaj është edhe problemi edhe fëmijë të edhe në që edhe në shkollë, prindri që punojnë e kanë të pamundur me gjithë një zgjidhje, me gjithë një opcion se ku t'i lëmë fëmijë për komplet orarin e punës. Pikrisht, kjo ka qenë për shkak të Covidit, për shkak të rasteve të shtuara, ne do të jemi tash në një prej shkollave të Prishtinës, te Xhemail Mustafa, atje tash më veç ka nisë, sigurisht, procesi se nga ora 8 ka nisë mësimi, me sa e di në shumicën e shkollave në gjithë vendin, Edi është atje dhe do të na tregoj ma shumë hëllësi. Edi, përshëndetje. Përshëndetje, kjo përshëndesim shumë këtu nga shkolla Xhemail Mustafa në kryeqytet. Ashtu si që that edhe ju, tashmë fillon ky vit i ri shkollor me shumë të lashe për shkak të pandemisë, mirë po duket që diçka është në rregull dhe ne kemi ardhur tek shkolla Xhemail Mustafa këtu në lagjin Dardania në Prishtinë, ku jemi bashkë me drejtoreshën e kësaj shkolle. Vidi shkolla pas ka probleme interneti, më duket, a? Me siguri, me siguri. Janë ndrysh kablat që tre muj, pa u përdor. Derisa të marim vetën, por e dim që shumicën e kohës dhe 4G, nëse ne si RTK e përdorim, kur je brenda mureve, sepse më ka rastisë jem live, kur je brenda mureve, është pak sa e vështirë përqimi i rjetit. Nuk e di nëse do të mund të rikthejmë Edi në linjë. Edhe përsa tu ishte në koridor, po më duke, nuk do dujnë. Sparën si është nënda ambjendit. O, e shojma, apo kemi të lashe edhe njerë, do të provojmë të rilidhemi me Edin, pra e thamë edhe në hyrjet të programit të mëngjesit që tashmë është dita e rifilimit të procesit mësimor në gjithë teritorin e vendit. Me 27 ditë vënes. Vënes, po kishte bile dilema deri në ditët e fundit të javës e kaluar, nëse do të baje ose do të shtyje, edhe kishte si me thonë edhe mendime pro e kontra, ishte edhe një mendime institutit të shëndetit publike, edhe mande ishin asimtarë, mësusit që... Institutit pojmerë po plani parë është që me u këthy me prezencë fizike dhe me nëzënës dheri në 20 nëzënës në klasa, po jo. Po. Mande, nëse ka më shumë se 20 nëzënës dohen në dy grupe. Edi, po shpesoj që s'kemi me pas më të lashe. Për shëndetje dhe njerë, nuk di ku unë dalu kjo pjesa e fillimit, po isha duke thënë që ka njësë viti i njemi bashkë me zënjën vjollë qaj u pole, cila është drejtëreshtu në po të të rrështë do dalim shtu jashtë bashkë, do shta do tjetë rjeti më i mirë. Filëm e shturime këj vjeti i rrishë. Shkollor, sa është e po? Semiret kam fillu, së vjetë më thonë, vitin e rrishë shkollor, para i shalë është një vitin barë dhe s'kemi në kalur. Ajo është më rëndësi. Mirë, drejtëresh, të regëm për filëm të mështirë, ushtu për sëri një shtator, si që e kemi bërë gjatë gjithë viteve, mirë po kështë e vënes dheri në implementimin të asaj dy grupeve, si që po quen tash, për gjithë që të si funksionat. Po, faktikisht të të fillum, dhe më dhamë përgaditjet janë bërë shumë aherët të marë prej dhe më dhamë një infrastrukturës dhe më thonë pas tërtia, dezinfektimi, shenzimi, si pas skenarit A, dhe më thonë skenari A, me prezencë fizike në shkollë, me dy grupe, dhe më thonë klasa është ndarë në dy grupe. Kjo është, dhe më thonë, saj përket fillimit, dhe më thonë se si kanë startu fëmit në këtë vit shkollor. Shpresojmë dhe besoj që dhe të vazhdojmë me këtë skenarë.
Mirë, kjo nuk kupton që shambull në rast që ofse janë 30 vjet në klasë, 15 parë do të vinë pjesën e parë ditës, dërsa pjesën e dytë do të vinë tjetër. Po, është grupi A dhe grupi B, ndo faktikisht klasa për shambull, për afërsisht i ka 32 në zënës, aty ku janë 32, dhe me thonë ndohat pini diri në 16, grupi i parë, pastaj prej 17 dhe i 32 grupi i dytë. E kështu më radhë, në gjitha klasat i kemi ashtu. Pa kam e qenë është asfitë dhe lodhje për mësimdhënësa, sepse, dhe me thonë, veç të i kalohet norma, sepse orët i kemi ka 30 minuta. Dhe dhe nuk janë nga 20 që shkanë qenë më herët, apo? Jo, nuk janë përshka këtë hapsirës shkollës që nuk më kemi edhe ndrimin e pas ditës, klasat 1 dhe 5, kështu që nuk ka kapacitet se s'kemi ndrimin e pas ditës që është veç me amin sistemue. Kjo është, dhe më thanë, ka 30 minuta. Mirë shumë zërë, a Vilca e pashëm fillim, pjesa e sigurimit nga kërkuan lejen e vaksinimit, pastaj ose të testit në rast që fësësht. Të regon për, a, po janë prind të vaksinum fëmit, si përshka në kjo pjesë dhe keni pas të lashe sot, keni pas të lashe sot që ata që ka nërë që të tjesë. Atëve që kemi dërgu të këprendrit gjatë vikendit, sepse të ajtën faktikisht nga u ka komentu që do të fillojmë vitin e ri shkollor me datën 27 pra sot, dhe kemi bërë përpjekje që çdo informacion të i dërgojmë prindërve në kohë reale. Kështu që prindrit e dinë që në shkollë nuk mund të hynë pa e dëshmuar, domethënë, kartelën e vaksinimit që janë të vaksinuar. Asaj përket në zonë sa ende nuk i dim, domethënë, a ka, nuk kemi domethënë njohuri se a ka të vaksinuar prej anës fëmijëve. Po, domethënë, ata të cilët janë arsë të prind, domethënë, kanë dëshmuar kartelën e vaksinimit, por ndryshe nuk kanë të drejtë me hinë objektin shkollor. Mirë, Zëra Vjolca, më duk shumë pasër, gjithë që është për me u përshëndet, po të regom për këto pjesë sanitare, po e quim kështë të mbranda, ka dezinfektim, gjana tjera? Po, faktikisht, drejtoria komunale e arsimit, dhe më dhanin, në ka punizu, fatmirësisht, me krejt mjetet higjenike, gjithashtu me dezinfektus, qampona. E mira e kësoj shkollës është në çdo klasë, do më thonë, kemi lavabo me shampon ku ata her pas here mujnë ti pastrojnë duart, pa dalën e për tualete. Kështu që mire kemi, do më thonë, këtë pjesën të higjienës i kemi shumë mirë. Sa në zonë, sa ka gjithsej shkolla Gjemal Mustafa? Shkolla Gjemal Mustafa ka rrëth 1170 në zonës. Të dhe të ka për këtë pjesë që është numër i madhë? Në kushte normale është taman, dhe do më thonë, mirë po tash me ndarjen në grupe, do më thonë, kemi pak vështërsi në këtë aspekt, përshka këse ndoshta të punu me dyndrime dhe klasëve të para faktikisht për bje në orën 4 pas ditë më ardhen, gjithë që në atë kove që fëmit janë të lodhen, zdi sa kanë me mujtën, dhe më thonë mu përshëndru për mësim. Për ndryshe, kushtet janë shumë të mira. Mirë, te stafi, janë stafi vaksinum, si i keni punë me stafi? Stafi rrëth 95% stafit është vaksinu, përveç 2, pomene i 5 mësimdhënës të cilët veç tash kohën e fundit i kam pasën virusën edhe nuk kanë mujtë të vaksinon, për ndryshe gjithë stafi po jemi të vaksinon. Shumica me 2 doza. Shumica jeni me 2 doza. Kjo, mirë të fëmijët, të fëmijët ka fëmijë të cilët janë vaksinu? Unë me sa e ditë deri në për mbi moshën 12 vjeçare kanë të drejtë mu vaksinu. Në këtë pjesë nuk e di, nuk kam informacione, dhe më thonë, s'na kanë tregu ende se si kemi pas fëmit këtu, po edhe ka në aprendve s'kemi një huri, a janë të vaksinu ma po jo. Mirë, prej eksperiencës kaluar, se tash e bom një eksperiencë realisht në këtë pjesën e Covid-en, tash 2 vjetë është përsej që sa ma shpejt të regulohet edhe kjo pjesë. Mendoni që do të funksionoj, për shembull, edhe të fillu nga kolegët e mi, me të vërtet, kjo pjesa e online ka qenë prej zorit e dinë gjithë, po mendoni që do të jetë ashtë më e lehtë për fëmijët, për nxënësit, që të paktën të jenë fizikisht edhe të vazhdoj procesi ashtu si që ka qenë gjithmonë
me pjesë fizike, po mendoj me që mos kthehemi përsëri në online dhe sa ka ndiku kjo pjesë në mësimin që një farë forme të jetë sa më i mirë. Faktikisht shkolla jonë dhe vitin e kalum ka punuar këtë skenar, dhe më thonë me prezencë fizike me dy grupe. Për pas landëve të shkatsive, ose landë, përmëra mësimin zgjedor, është mbajtën online. Ndërsa landë tjera, dhe më thonë, janë mbajtën me prezencë në shkollë. Njëtën kemi fillu edhe si vjetë, po sa i përketë mësimit online, tena s'po di nështë, ende është, nuk e kemi atë kulturën, atë edukatën që ti përmbohem edhe mësimit online, ndoshta ta mungojnë informacionet, po si do të qoftë prezenca fizike, do më thonë, është diçka tjetër, do më thonë, nuk e plëtson ato mësimin online. Kështu që shpresojmë që këtë vit do të thotë të kemë, do më thonë, me prezencë fizike në shkollë. Jo, mësim online, sepse as fëmijët faktikisht nuk e dojnë. As fëmijët edhe profesorët njëkohësisht, të cilët e kanë pas vështirë apo jo, online është një pjesë edhe ndoshta, jo ndoshta, po gjithë jemi pajtuar që nuk është si me qenë këtu. Po, vitin e parë faktikisht jemi ballafaqu shumë, dhe më thonë, kur ka fillu vesh mësimi online, tu njësë prej mungesës pajisjeve, qoftë stafit, qofë nga ana e prindërve, gjithashtu derisa jemi mobilizu për këto, dhe më thonë, platformat online. Ka qenë një sfide madhe, po si do qoftë, vullneti ka qenë dhe shumë shpejt jemi mobilizu dhe kemi fillu mësimin online. Normal, nuk është e njëjtë si prezenca fizike, po si do qoftë, në atë ku ka qenë mirë, sepse fëmijët i kemi mbajtën paka shumë në mësim. Mirë shumë, drejtoresht, falenderoj shumë. Ne do të lidhemi drejt për drejt me kryeministrin e Shqipërisë. Shpresoj që do t'ju shkojë gjithçka mirë mbar. Faleminderit. Faleminderit që ishit. Edhe një herë shfryzoj rastin t'ju uroj gjithë, domethënë, nxënësve një fillim të mbar shkollor. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, tashmë do të jeni me pamjet e ardhjes së kryeministrit shqiptar Edi Ramës.